Në studion e Rezedielli jam me terapistën e zhvillimit Eriselda Durmishi, do të flasim për autizmin, për këtë spektër të autizmit, i cili çdo vit thuhet që ka rritje të numrit të personave, të fëmijëve të prekur me autizëm. Çfarë po bëhet? Çfarë problematika shasin këta fëmijë, qoftë në shkollë, për programet individuale apo për qendrat që duhen shtuar, e shumë e shumë problematika të tjera, të cilat në një personazh, person i cili ka të drejtë për drejta kontaktet me to, mund të japi më të saktë dhe më të qartë. Mirëserdhe, Eriselda. Faleminderit që je këtu. Çdo vit zhvillohen tryeza, çdo vit tregojmë histori të suksesshme që ndoshta ja kanë arritur, por prapa kësaj, patjetër që ka edhe atë problematikën tjetër të fenomenit të mos pranimit nga ana e prindve. Ndaj dhe ndoshta nuk kemi një numër të saktë të dhënash të sa të prekur ka në vendin ton me autizëm. Pikërisht, në punën tonë të përditshme në fakt kemi prindër që drejtohen për të marrë ndërhyrjen e hershme për të filluar procesin terapeutik, por në fakt ende nuk kanë një diagnozë. Patjetër që kanë bërë konsultat, vlerësimet e nevojshme. Patjetër që autizmi, duke qenë se është një spektër dhe kemi nga autizmi që është më i rënduari tek autizmi që është më i lehtë, dhe zakonisht ku flasim për autizëm të lehtë, është dhe më e vështirë për të bërë pjesa e diagnostikimit dhe kërkon pak më tepër kohë, por në disa raste prindërit edhe kur i kanë këto diagnoza, sërish në atë përballjen e parë kur pyeten se çfarë vështirësie ka fëmia, refuzojnë për ta thënë emrin e autizmit. Zakonisht fillojnë me idenë që fëmia im nuk flet, për këtë ka nevojë për terapi logopedike, sepse nisin gjithmonë që në momentin që fëmia nuk flet ka nevojë për terapi logopedike. Por jo gjithçka vërvitet rreth kësaj, sepse në rastet e autizmit ne nuk kemi vetëm një problem gjuhësor, pra nuk kemi vetëm mungesën e komunikimit verbal tek fëmia. Në rastin e autizmit kemi zakonisht vështirësi në pjesën e lojrave, vështirësi në pjesën e vëmendjes së përqendrimit, të kontaktit pamor, të mos reagimit kur ti e thret në emër. Të gjitha këto lloj vështirësie së pari duhen trajtuar me terapi të tjera dhe pastaj mund të kalojmë në atë hapin përfundimtar që është pjesa e të folurit. Pra në raste që një muaj, sa të vëmendshme do të jenë nënat, pediatri që ndjekin fëmijët për të parë që në fillesat e veta. Për hir të së vërtetës, në fakt ka ndryshuar situata. Patjetër që prindrit janë bërë më të vetëdijshëm dhe i shohin ato gurët kilometrik të zhvillimit të fëmijës, ndonjëherë edhe me lup, edhe kur nuk është e drejtë, sepse fëmia ka një zhvillim neurotipik sipas atyre gurëve kilometrik që janë të vendosur, por gjithsesi, një prind i kujdesshëm, një profesionist i kujdesshëm, zakonisht janë shenja që duken që në muajt e parë të jetës, të tipit të buzëqeshjes sociale kundrejt personave familjar prindit të fëmijës. Pra në momentin që ti i afrohesh afër apo kryen një lloj loje me fëmijën apo qoftë edhe i buzëqesh, fëmia ka tendencën për të kthyer pjesën e buzëqeshjes sociale kundrejt atij personi. Pra hyn në një lloj ndërveprimi me ty, dhe pse për moshën që ai ka shumë herët që të flas. Por sërish është një lloj ndërveprimi. Pjesa tjetër që duhet të jemi të kujdesshëm është pjesa e të reaguarit kur ti e thret në emër. Zakonisht fëmijët rreth moshës 5 apo 6 muajshe fillojnë që të jenë të vetëdijshëm ndaj emrit të tij. Pra ai di që kur ti e thret në emër, është emri i tij. Dhe pak nga pak fillon për të reaguar apo për të kthyer kokën drejt personit që është duke e thërritur në emër. Gjithashtu rreth moshës 9 muajshe, 1 vjeç, kjo është pak individuale dhe në varësi të stimulimit të fëmijës, zakonisht fillojnë për të treguar me gisht drejt preferencave të veta, drejt njerëzve apo objekteve që ata preferojnë. Pra, pjesa e kontaktit pamor që krijohet me personat apo edhe thjesht me familjarët e fëmijës. Këto janë ato shenja të cilat tregojnë që kemi disa shenja alarmi në momentin që fëmia nuk i ka këto lloj gurësh kilometrik që unë përmenda sipas muajve përkatës. Me plus minus në një muaj nuk është se përbën problem, sepse zhvillimi i çdo fëmie është individual. Gjithashtu rreth moshës 1 vjeç ose 1 vjeç e pak fëmijët fillojnë të flasin fjalët e para me kuptim. Zakonisht e pjesa e çrregullimit të spektrit të autizmit këto fjalë nuk vijnë. Pra kemi mungesë të gugatjeve, të belbëzimeve të para. Kemi mungesë të fjalëve të para me kuptim të fëmijëve. Dhe këto janë ato shenjat e alarmit që prindi fillon t'i vëjnë në dukje dhe fillon që të marrë ato hapat e tjerë të konsultave, të vlerësimeve apo proceseve të diagnostikimeve. Gjithashtu, ajo çfarë dua të cek, sepse shumica e prindërve deri në një farë pike fëmia ndodh që zhvillohet normalisht. Pra, të gjithë këto gur kilometrik që unë përmenda, deri në moshën 1 vjeç, 1 vjeç e gjysmë fëmia i arrin sipas etapave që janë të përcaktuara. Por vjen një moment që fëmia fillon të bëjë regres, rreth moshës 1 vjeç e gjysmë, 2 vjeç, dhe fillon të humbasi të gjitha ato aftësitë që ka fituar më herët. Kjo domosdoshmërisht ka lidhje me autizmin apo jo, me ky regres?
Po, ka lidhje me autizmin, është sepse po flasim për autizmin. Po, fëmia i cili më vonë diagnostikohet me autizëm, ka pasur këtë zhvillimin normal, themi deri në moshën 1 vjeç, 1 vjeç e gjysmë, i ka arritur të gjitha këto çfarë unë përmenda, dhe pastaj fillon të stopojë, stopon fjalët e para, stopon interesin, stopon pjesën e kontaktit pamor, dhe aty fillon dhe shqetësimi i par i prindërve. Pse pikërisht në këtë moshë, sepse vazhdoj të lidhet edhe me vaksinën, me vaksinën. Në moshën 1 vjeçare. Pjesa e vaksinës në fakt janë bërë normalisht gjatë hulumtimet. Po, pikërisht, por njerëzit e lidhin më tepër pjesën e vaksinimit, duke qenë se vaksina bëhet rreth kësaj moshe, rreth moshës 1 vjeçare. Gjë që fëmia aty fillon të zhvillohet edhe më tepër dhe duhet të krijohet të ndërveprimin më të madh edhe me familjarët. Dhe duke qenë se aty shikojnë atë lloj ngecje të zhvillimit të fëmijës, duke qenë se është dhe mosha kur kanë bërë vaksinën, atëherë e lidhin në mënyrë të drejtë për drejt këtë pjesën e stopimit të zhvillimit të fëmijës me pjesën e vaksinimit. Gjithsesi, është diçka e lindur apo jo? Atëherë, autizëm apo autizmi flasim për faktor, për shkaqe ende nuk kemi diçka përfundimtare. Po flasim për shkaqe gjenetike, biologjike dhe faktor mjedisor të fëmijës. Gjithsesi, nga eksperjenca dhe nga rastet që ne trajtojmë, kemi dhe raste të fëmijëve, sidomos këto vitet e fundit, që prindërit kanë refuzuar për t'i kryer vaksinat në moshat përkatëse ose si kanë bërë fare ose i kanë bërë disa muaj më vonë, kur kanë parë që dhe zhvillimi i fëmijës është i mirë dhe le temi nuk do ndikoj më në atë çfarë ata i trëmbën, dhe sërish janë të diagnostikuar me autizëm, dhe në rastet që vaksinat nuk janë kryer. Ne prekëm pak të pjesën e pranimit të prindërve, të familjeve. Sa e rëndësishme është pikërisht që të hiqen këto tabu, të dalim pikërisht nga këto paragjykime, stigma se çfarë do mendojnë të tjerët për ne dhe për fëmijën tonë, dhe ta çojmë direkt tek specialisti për të nisur sa më herë diagnostikimin. Kjo e pengon dhe sasinë të dhënave që ne kemi si vend për sa i takon numrit të prekurve. Gjithsesi, nga eksperjenca juaj si duket? Stigma në fakt fillon nga vetë familja, nga nëna, babai, familjarë të tjerë, gjyshër, teze, halla, pra është një, janë disa njerëz në të cilët fillon dhe pastaj për të përhapur më tej në pjesën e komunitetit. Ka familje të cilat refuzojnë të pranojnë që fëmia e tyre është me autizëm, edhe tek familjarët e tyre. Pra ne kemi raste që ndiqen në qendër, normalisht i sjell nëna e fëmijës, i sjell babai, por nëse vin një familjar tjetër në shtëpi, nëse ata nuk janë prezent, nuk janë prezent sepse e kanë çuar fëmijën e tyre në një kënd lojrash dhe nuk e kanë çuar në terapi. Patjetër që ardhja në jetë e një fëmije që diagnostikohet me autizëm, le të themi do të ndryshoj pak jetën dhe do të ndryshoj totalisht rutinën apo mënyrën se si ti ke parashikuar jetën apo të ardhmen apo ato gjëra që farti ke personale apo profesionale. Sepse kërkon pikërisht, sepse kërkon kohë, kërkon mund, kërkon shumë durim, kërkon shpenzime, pra janë një sër gjërash të cilat ndikojnë. Gjithsesi, ta krahasojmë me vitet më herët, patjetër që ka ndryshim në këtë pjesë. Sepse më herët për shembull dhe numri i të dhënave që nuk janë të sakta, një ndër faktorët është sepse nuk bëhet diagnostikimi dhe thjesht lihej në shtëpi apo lihej në një cep një fëmijë që nuk flet dhe mbyllej me kaq historia. Ose fëmijët zakonisht nuk i nxjernin as jashtë, i banin të mbyllur për mos të marrë vesh lagja komuniteti që filani ka një fëmijë që është i diagnostikuar. Dhe sa nuk ishte ende i njohur, nuk ishte vetë 2000 e kemi njohur si term. Pastaj situata filloi të ndryshonte. Prindrit janë më pranues në krahasim gjithmonë me vitet e tjera, por sërish ka ende shumë punë për të bërë. Për hir të së vërtetës, qoftë media, qoftë rrjetet sociale që secili përdor në jetën e tij, qoftë për punë apo qoftë edhe gjë personale, ka të dhëna. Gjithsesi, në lidhje me këtë, un kam dhe një pikë pyetje, duke qenë se jo të gjitha të dhënat që prindrit marrin në internet apo në rrjetet sociale janë të dhëna të besueshme. Kemi prindër që vin bëjnë vet diagnostikim. Të fëmijës, fëmia im ka këto simptoma, kam lexuar në internet që këto simptoma i përkasin spektrit autizmit dhe mendon se fëmia im është me autizëm, ose kërkojnë ndonjëherë përgjigje për raste të cilët nuk jetojnë në Shqipëri, që kërkojnë konsulta online për të zhvilluar në lidhje me zhvillimin e fëmijës, që normalisht ne mund të japim ato këshillat, por kurse si nuk mund të bëhet një diagnostikim online. Pra mund të marrim ato këshillat e nevojshme, por nuk është një gjë përfundimtare. Janë terapi të cilat sa më herë të nisin, aq më shumë ndihmojnë. Aq më progres ka edhe te pjesa e zhvillimit të fëmijës. Nuk
nuk mund të them një kohë zgjatje të trajtimit të autizmit. Zakonisht është e rekomanduar, ka ritmin e tij të zhvillimit, varet nga niveli i shkallës së autizmit që është i prekur, varet nga kopshti, nga shkolla, nga mjedisi social familjar i fëmijës, pra sa stimulim merr ky fëmijë, sepse terapia do të bëhet 1 orë, 2 orë dhe pjesa tjetër i takon prindërve, kopshtit, shkollës. Pra kemi një sër faktorësh që ndikojnë në progresin e një fëmije. Ajo çfarë ne mund të themi nga përditshmëria është trajtimi i hershëm që korrespondon nga momenti i parë që prindi merr vesh diagnozën e fëmijës ose vështirësitë e fëmijës, zakonisht 2 vjeç, 2 vjeç e gjysmë deri në 3 dhe deri në moshën shkollore 6 apo 7 vjeçare. Ktu doja të cekja pak sepse prindri duke dëgjuar shpesh herë që trajtimi i hershëm nga kjo moshë deri në këtë moshë që vendosin disa kufi, ndonjëherë mendojnë që fëmia shkoi në moshën 6-7 vjeçare dhe këtu duhet ta shkëpus terapinë sepse vet ju keni dalë dhe keni thënë që kjo është mosha më e favorshme e zhvillimit të fëmijës. Patjetër që kjo është mosha më e favorshme për zhvillimin e fëmijës, por edhe pas kësaj moshe, fëmia vazhdon për të zhvilluar dhe ka nevojë për të mësuar gjëra të tjera dhe të reja, që mund të përkojnë me pjesën e autonomisë personale, mund të përkojnë me pjesën e socializimit, mund të përkojnë me pjesën e aftësive shkollore. Po shohim video të trajtimit gjatë kohës së konsultave që kemë me fëmijët me autizëm. Vetë çfarë ndjesie ke kur punon me ta? Mund të them që kur ngrihem në mëngjes e di që më prek një ditë e gjatë dhe e lodhshme, por sërish para pjesës së lodhjes apo atyre orareve të gjata që ne jemi në punë, di të them që është edhe kënaqësia më e madhe. Mund të ndodhi që ti je mërzitur me diçka ose je lodhur pafund. Pikërisht në këtë moment të caktuar vjen një aftësi e fëmijës që nuk ka qenë më herë, dhe aty ti merr plot shpresë dhe motivim, qoftë ne si terapist, qoftë edhe për prindrit e fëmijëve. Një gjest i tij, një lëvizje, një komunikim. Gjërat që ne flasim në pjesën e zhvillimit të fëmijëve janë gjëra shumë të vogla, në fakt, sepse njerëzit dhe ndonjëherë prindit kur vijnë, kërkojnë atë gjë përfundimtare, atë gjë shumë të madhe. Dhe kur shikojnë që nuk e presin direkt me disa muaj terapi, thon pse kjo ishte terapia, ose kur shikojnë që fëmia është duke qarë një apo 2 javë që është normale sepse është procesi i adaptimit të fëmijës, son ndoshta kjo nuk është terapia e duhur ose ndoshta nuk jam në qendrën e duhur ose me personat e duhur. Çdo gjë do kohën e vet. Por kërkon kohën e vet. Problem padyshim mbetet institucionet e shkollës. Në shkollë si e gjejnë veten këta fëmijë? Sa specialist ka për të marrë me programe individuale të këtyre fëmijëve në mënyrë që ata të vazhdojnë shkollën? Çfarë problematikash hasin dhe çfarë të rrëfejnë prindrit? Që prej disa vitesh në fakt është futur pjesa e gjithë përfshirjes e fëmijëve me nevoja të veçanta në sistemin arsimor. Patjetër që siç tham për pjesën e parë të stigmës e tjera me radhë kanë ndryshime, por ndoshta jo ende në hapin e duhur për të ndihmuar totalisht fëmijët dhe familjet e tyre. Zakonisht pranohen në sistemin arsimor, por kemi raste të fëmijëve të cilët kanë simptoma të rënduara ose nuk kanë marrë trajtimin e duhur dhe për këtë arsye duke parë dhe mësuesit edukatorët vështirësinë e madhe që kanë fëmijët, shpeshherë bën edhe shkak për mos të pranuar në sistemin arsimor. Flas çerdhe, kopësh apo edhe shkollë. Për këtë arsye zakonisht prindrit me apo pa mundësi tentojnë për t'i çuar në institucion privat me idenë e pranimit. Gjithsesi janë futur dhe mësuesit mbështetës për fëmijët me nevoja të veçanta. Ky është një hap shumë pozitiv dhe shumë i madh, por sërish prap flasim për nivele jo të duhura. Sepse mësuesit numri është në rritje, ju po thoni, ndërkohë duhet të jetë në rritje edhe numri i specialistëve mbështetës. Edhe i mësuesve mbështetës, po edhe i specialistëve për të ndihmuar dhe për të marrë me këtë. Përveç kësaj, vitet e fundit sërish është futur pjesa e arsimit special, që ndjekin zakonisht mësuesit, por në disa raste mësuesit nuk janë as të arsimit përkatës për të bërë pjesën e rolin e mësuesit mbështetës. Për fat të keq, kemi në qendër fëmijë që ecin shumë mirë në programin shkollor, gjatë kohës që ne ndjekim në qendër, edhe në shtëpi. Po ashtu dhe ndërkohë që fëmia shkon në shtëpi dhe prindi hap detyrat që ka bërë fëmia në klas, habitet, sepse fëmia i vet për 4 orë rresht vetëm bën vizatime, bën gjyrosje, mund të grisi libra dhe nuk bën asnjë lloj veprimtarie. Por flasim për fëmijë që mund të komunikojnë, flasim për fëmijë që kanë një lloj të nivelit të zhvillimit kognitiv, pra nuk janë fëmijë bazik. Ose ka raste në të cilat fëmia ecën shumë mirë 1 orë, 2 orë për sa kohë ka dhe mësuesin mbështetës aty prezant, por ndërkohë orët e tjera mësuesi prezant
duhet të jetë me një fëmijë tjetër, sepse kështu është përcaktuar dhe për këtë arsye fëmia mbetet vetëm. Duke qenë se mbetet vetëm, patjetër që pjesa e vëmendjes së përqendrimit, pjesa e detyrave nuk kryhet sipas pjesës tjetër të klasës që është prezente. Gjithashtu, shumë fëmijë nisur dhe kjo nga eksperjenca, si problematikë që ne hasim me prindin, fëmijën dhe pjesën e shkollës, pikërisht, ndodh që fëmijët nuk kanë një plan edukativ individual me të cilën punojnë. Dim që të plani edukativ individual, pa tjetër që duhet të jetë prezent edhe prindin në artimin e ti, është ai që e një shumë mirë fëmijën dhe mund të japi... Kapacitetin që farë mund të bëjë, që farë mund të japi karakteristika, dhe përveç saj duhet të jetë prezent dhe në fund për të hedhur një firëm, që është dakord me këtë plan që është artuar për fëmijën e ti, për ta bërë rreth 3 apo 6 muajve që është e përcaktuar. Dhe zakonisht, prindi nuk ka informacion fare për këtë pjesë. Dhe ne gjatë diskutimeve tona të përditshme, kur flasim dhe i themi këtë lloj njohurie, çuditë, sepse thotë fëmia im nuk ka një plan edukativ individual, fëmia im nuk na ka takuar njërë mësuesin mbështetës për të na dhënë ato të dhënat ose për të na thënë se me çfarë është duke punuar, ose në raste të tjera ka plane edukative individuale, por nuk përputhen fare me moshën, me aftësitë e fëmijës. Dhe normalisht në momentin që një fëmijë vendoset para sfidave të tilla, në momentin që veprimtaritë e tij janë më të lehta se sa ato çfarë fëmia bën, patjetër do humbasë interesin. Në momentin që veprimtaritë janë shumë më të vështira se sa fëmia mundet për të kryer, patjetër që do të bëjë sjellje sfiduese, sepse është një diçka që ai nuk mundet, dhe në atë moment patjetër që do reagoj nëpërmjet sjelljeve, dhe thotë që këtë veprimtarinë unë e kam përcaktuar këtë objektiv, por nuk e kemi arritur. Objektivat zakonisht duhet të jenë të veçur dhe duhet të jenë të matshëm, si për pjesën e shkollës, si për pjesën e prindit, edhe gjatë punës sonë në terapi. Pra ecim me objektiva që janë të matshme dhe jo me objektiva ndonjëherë që thjesht kënaqim prindin në teori, por kur vjen fundi i atij vitit nuk kemi asnjë lloj progresi në ecurinë dhe në zhvillimin. Po përveç kësaj, sfidat e mëdhaja, kur themi një antar i familjes sëmurë dhe është sëmurë gjithë familja, jo më të kesh në familje një fëmijë me probleme të spektrit të autizmit, aq më tepër përsa i takon sfidës ekonomike me të cilat përballen këto familje, sepse terapitë kushtojnë, gjithkoha është në dispozicion, por gjithashtu edhe regjimi ushqimor për këta fëmijë duhet të jetë pak më specifik se pjesa tjetër e familjes, pra është një sfidë e madhe ndoshta edhe për prindrit, të cilët ndoshta edhe ata duhet të kenë informacionin e dukur, por edhe konsultat me një psikolog për ta përballuar më së miri dhe për të qenë të fortë, për t'i dhënë maksimumin. Si çdo prind në fakt çfarë ndodh, fokusohen tek pjesa e fëmijës dhe her pas here e lën pas dore veten e tyre. Kjo patjetër që sjell problematika, sepse një prind që nuk është i qetë, që nuk ka ato gjërat e nevojshme që duhet të ketë, nuk ka qetësi, nuk ka informacion, patjetër që kjo reflektohet në marrëdhënien e tij me fëmijën, sepse shohim prindër që janë shumë të qetë, ndjekin gjithë këshillat, i flasin me dashuri, me ëmbëlsi, kryejnë gjithë programin që ti i rekomandon në fund të asaj ore apo të tremujorshit, por ka dhe prindër të tjerë, të cilët për shkak të gjithë këtyre vështirësive, problematikave, ndonjëherë humbasin durimin, mund të ngrenë pak më tepër zërin për kundrejt fëmijës, nuk kanë kohën, durimin ose nuk din dhe se si të punojnë me fëmijën. Pra, duhet të kemi një mendje të kujdesshme dhe një lloj pune siç bëhet me fëmijën, ashtu edhe me prindin. Çfarë ndodh? Prindrit zakonisht edhe gjatë pjesës së seancave terapeutike mund të qëndrojnë brenda mjedisit të qendrës për të dëgjuar apo për të parë fëmijën. Duke marrë një model sjellje për terapistin. Për edhe një model sjellje. Dhe shoh prindër për shembull që vinë në fillim dhe janë shumë të shqetësuar për një mjenjë arsye. Në momentin që dalin në fund dhe ne kemi mundësi për të bashkë biseduar, jo vetëm në lidhje me atë çfarë kemi bërë brenda orës me fëmijën e tyre, por edhe për diçka tjetër që i shqetëson normalisht që ka lidhje me fëmijën, pasi marrin një informacion, ndjehen shumë më të qetë. Dhe me shaka apo dhe me të vërtet ka prindër që e thonë që jemi bërë për vete për seanca. Dhe kjo është një ndihmë që patjetër që duhet të ofrohet. Prindi ndoshta nuk ka atë mundësinë për ta bërë vetë në mënyrë individuale, sepse kosto terapia për fëmijën, kosto nëse bën terapi për vete, përsërisht, nëse këto do të ofroheshin falas, do të ishte diçka shumë pozitive dhe shumë e mirë. Institucionet gjithashtu për programet të caktuara për shkollën,
për terapi që duhet të ndiqen, qendrat të tjera terapeutike për këta fëmijë. Ne dim që rezultati në fund të jetë një përparësi që do t'i jepet gjithë terapisë. Nuk e di nëse pyetja kryesore e tyre është a do shërohet fëmija im, a do ta kaloj këtë situatë. Në fakt autizmi nuk është sëmundje. Duke qenë se nuk është sëmundje, nuk flasim për një shërim. Flasim për përmirësim të gjitha simptomave që ka fëmija me autizëm. Patjetër që ka fëmijë që në moshën 6-7 vjeçare në rastet në rastet që autizmi nuk është shumë i rënd, ka fëmijë që ecin shumë mirë dhe nuk dallohen më që janë në spektër të autizmit, përsërisht nuk mund të flasim për një shërim të tij. Faleminderit shumë, do të kemi mundësi për gjatë gjithë muajit, sepse është gjithë muaj për autizmin, për sjelljet e rasteve dhe histori frymëzuese. Të uroj shumë suksese në punën tënde. Faleminderit. Terapitë me fëmijë, ndërkohë ne do të ndryshojmë krejtësisht atmosferë pas publicitetit. Kemi Eda, e cila është martuar në Afrikë, do na tregojë shumë e shumë histori të bukura prandaj.